Kandidatët e Partisë Socialiste për zgjedhjet e qershorit zhvilluan një takim me emigrantët në Greqi që votojnë në qarkun e Korçës. Pjesë e takimit ka qenë kryesuesi i saj Niko Peleshi, Eduard Shalci, Ilir Gjakolli, Elisa Spiropali, si dhe të gjithë kandidatët e tjerë të listës së Korçës. Në fjalën e tyre, kandidatët kanë shpalosur punën e bërë nga Partia Socialiste në këto 4 vite, si dhe punën e mëtejshme që do të bëhet në 4 vitet e ardhshme në ndrejtimin e Edi Ramës. Kandidatët kanë shpjeguar për emigrantët se sa e rëndësishme është vota e tyre dhe familjarëve të tyre për të vazhduar transformimin e Shqipërisë drejt një të ardhme më të ndritur. Vitin 95, unë vendosëm të themë Shqipëri dhe fillova punë në të parën bankë private në Shqipëri. Këtu quhet Kampi Zafiros në Tiranë dhe në Shqipëri i thonë Tirana Bank. Punova në një sistem kur vlerat ishin konsoliduar. Nuk mund të bëri karrierë në një bankë private në rast se nuk ishe jamakosur me dije, në rast se nuk sakrifikoje, në rast se nuk ishe i përgatitur mirë. Në qovë se do të kësë dikush të përfizoj me një fjali se kush është në bakë, Shqipëria që ne dua, unë dëftoja pa dushim që Shqipëria që duam dhe Shqipëria ku çdo shqiptar jeton dhe punon në ëndrrën e një emigranti. Çdo shqiptar dedikohet pjesës së ballit, punës, respektimit të rregullit, edukatës qytetare, respektimit të ligjit, ashtu si çdo emigrant bën sot. Ne në Shqipëri duajmë nga modeli që shoqëria tjetë. Dhe për të nuk e kam bajë shqiptar, se shqiptari në ju, shqiptarë janë dhe ata që jetojnë në Shqipëri. Por shumë për tyre, politika në 25 vjetë, ju ka ndërtuar një model të gabuar. E shumë e domosdoshme, mbështetja juaj maksimal. Vota juaj në 25 qershor do të bëjë diferencë. Ka shumë mundësi që nga qarku i Korçës, nga vota juaj, të dalë dhe qeveria asë. Ndaj e shumë e domosdoshme që 25 qershor, ju me votën tuaj, dhe me mështesi tuaj, me miqë tuaj, të votoni maksimalisht për Partinë Socialiste dhe për Edi Ramën kryeministë. Ju falenderoj.